Antibiotikët përdoren për të ndaluar ose reduktuar rritjen e baktereve. Antibiotikët original, si shumë prej antibiotikëve të sotme, vijnë nga burime natyrore. Disa ekstrakte bimore, vajra esencial dhe madje dhe ushqimet që kanë veti antibiotike. Për shembull, disa ekstrakte të marra nga perimet mund të parandalojnë rritjen e baktereve në ushqim. Ekstrakti i boronicës së kuqe përmban komponime antibakteriale dhe antioksidante, duke bërë të dobishme për infeksionet e traktit urinar. Dhe bimet mund të jenë antibiotike. Një studim i vogël që përfshiu marrjen e mostrave të 58 bimve, kineze tregoi se 23 prej tyre kanë veti antibakteriale dhe 15 kam veti antifungale. Një studim i vitit 2014 zbuloi se terapia bimore është paqë efektive sa një antibiotik klasik në trajtimin e çrregullimeve të rritjes së tepër bakteriale të zorfe të vogla. Tu janë 5 antibiotika natural që konsiderohen më efektiv: perimet mjalti, ekstrakti hudrës, vaji esencial i trumzës dhe vaji esencial i rigonit. Mirëmbrëma miq televizionit NTV. Ja ku rikthehem përsëri në puntatën e ardhshme të emisionit. Unë tani do të bëj deri diku një shenjë të vogël që këtë ju duhet ta keni dëgjuar të gjithë. Këtë të gjithë e kemi dëgjuar. Domethënë kolla ose virozat respiratore që pothuajse tani janë bërë kryefjala e pothuajse shumicës së familjeve shqiptare. Ne si çdo emision kemi përmendur që duhet forcojmë sistemin imunitar, duhet që të ushqemi shëndetshëm, duhet që të aerosim deri diku ambientin që rrethojmë, duhet që të mos kemi lagështinë ambientin që rrethojmë. Sot ne do të flasim për disa receta të cilat vërtet blindojnë sistemin imunitar ose do të flasim për një për disa receta me antibiotik natyror ose me antibiotik natural. Dhe deri diku ne mund të bëjmë edhe një thirrje që është e mira që mos të shkohet direkt ose mos të shkohet direkt te goja antibiotikëve, pra mos përdoren direkt antibiotikët. Dhe shenjat, simptomat që trupi jonë i jep me një dhimbje muskulare, me një dhimbje kockash, me një dhimbje të regionit mund të themi ne të kyçeve të duarve, ose me një gjendje anoreksie, këtu nuk janë gjendje ose simptoma cilat neve duhet që të na detyrojnë drejt preparateve. A dini se ilaçi më i mirë i virozave respiratore ose gjendjeve gripale deri diku të lehta dhe normale është gjumi dhe pushimi. Nuk është se ne duhet të fokusohemi te ushqime, duhet të marrim ato ushqim, kush na bën mirë, kush na bën keq. Edhe gjëja më shumë apo gjëja e cila nuk tolerohet janë suplementet. Suplementet deri diku në fazën që ne jemi me një viroz respiratore, pra nuk duhet të rendim direkt për të marrë një vitamin C. Pra për ta marrë vitaminën C nga marketi ose nga dyqani. Ndonse acidi askorbik që është i projektuar në të është deri diku acidi askorbik industrializuar, është një acid askorbik jo siç nëna natyrë neve na e ka dhënë. Dhe ne sot do të flasim për disa komponime ose për disa receta me antibiotik natyror. Për kollën, deri diku pra të kollën me sekrecione, që unë e bëra dhe pak më parë, për inflamacionet e bronkeve, për trakeobronkitet dhe për skuqen e fytit. Pra është e mira që ne të përmendim disa shenja ose disa masa parandaluese. Pra emisioni i sotëm do të jetë fillimisht për këtë proces kohor, i cili ne do të cilin ne do të fokusohemi që të themi disa receta që mund t'i bëjmë të gjithë, pra mos të shkojmë direkt që të marrim atë vitaminën C që është deri diku jo natyrore, që të marrim një suplement tjetër që nuk e dim se për çfarë marrim dhe të bëjmë disa receta shtëpiake në atë farmaceutikën tonë që ndodhet tek kuzhina jon ose që ndodhet tek bufeja jon në kuzhinën e nënës ose në kuzhinën e ngrohtë familjare. Tani unë brapa meje kam deri diku mandarinën. Mandarinën ju e njihni të gjithë. Por a ja njohim benefitet, vlerat, mrekullit që ka? Sot ne do të flasim për disa komponime, pra për disa çajra mjekësore, si do përdoren, si do kombinohen për kollën e vazhdueshme. Pra të kollën e cila është deri diku jep një dhimbje të lehtë në toraks ose në mediastin apo në pjesën e drasës së krahërorit. Unë sot do të përmend vlerat kurative jo vetëm të mandarinës, por të lëkurës së mandarinës. Pra, unë këtu kam lëkurën e mandarinës. Tani si bëhet, vetë mandarina ka disa fitokimikate të rëndësishme. Ka kryesisht, mund t'i themi ne, ka pektin, ka hesperidin dhe narigenin. Kryesisht, hesperidina dhe narigenina janë shumë efektive për kundrejt inflamacioneve respiratore. Dhe tani, duke qënë se krahas mandarinës, ja siç po e shikoni dhe ju, është efektive dhe lëkura e mandarinës. Atëherë, lëkura e mandarinës
Do thonë ju si përdoret, si mund të apërzien, me qëfar mund të apërzien, lëkura e mandarinës përmban nivele shumë të larta të vitaminës C. Deri diku 3 fishin e vitaminës që ne mund të marim nga suplementet. Ndodhet vetëm tek lëkura e mandarinës. Do thonë ju po si, mandarina është me OMG, gjitha produktet ushqimore janë me OMG. Jo mish, ajo mandarina që është në bacën tonë, ajo mandarina që deri diku është bioorganike, nuk krahasohet me atë mandarin, me atë vitamin C që ne marim deri diku nga një produkt industrializuar që ka përpunim deri diku përpunim farmaceutik. Pra, vitamina C doza me lartë e vitaminës C më së shumti merret nga lëkura mandarinës. Vetë çfarë bën apigenina dhe hesperidinat? Këto ndihmojnë mjaft shumë dhe për të larguar atë kollën që është me një deri diku me një tingull nga mbrapa. Janë shumë efektive dhe përkundrejt laringiteve, ozofaringiteve, hapin sinuset. Dhe të gjitha virozat respiratore si filli manifestojnë të riziku me një blokim të lehtë të undve, me një rinit, pra riniti i cili prek pjesën e sistemit olfaktor, ku mund t'iki për disa ditë nuhatja, por manifestojnë dhe me një temperatur të lehtë, sepse shkaktojnë trakeobronkit, inflamacioni, rritet, dhe citokinat rritet, monocitet rritet dhe lokalizohen në strukturat e indit lidhor. Dhe esperidina, apigenina, së bashku me vitaminën C, që është acida askorbik natyror, çfarë bëjnë? Shkojnë në vendin e inflamacionit dhe neutralizojnë inflamacionin. Nuk lejojnë faktorët patologjik që mund të jenë disa ngarkesat vogla virusale ose bakteriale që të bëjnë proliferimin, janë madje dhe inhibitore, pra apigenina, hesperidina, dhe vitaminat së ndërkosisht edhe pektina bëjnë të mundur inhibitimin e funksionit e enzimave deri diku të enzimës të transkriptuese reverse. Pra ndalojnë kodin proteinik ose ndalojnë atë kodin apo genomin deri diku të faktorit apo të patogenit që të hynë qelizë. Pra deri diku janë inhibitore të enzimës transkriptazës reverse ose reverse. Deri tiku janë dhe forcuse të mitokondrive. Tani do thoni ju si përdoret. Ne tani mund të përdorim, deri tiku mund të bashkojmë, ose mund të bëjmë një komponim për katës. Tani, unë këtu përsëri kam gingerin. Gingeri këtu brënda ka gingerol, ka acid fumarik, ka acid transinamik, ka dhe kryesisht metilen dioksifenil. Dhe është shumë e rëndësishme në qoftë se përdoret, deri tiku me lëkurën e mandarinës. Pra, qoftë se ne duam që të përfitojmë, apo duam që të përdorim mandarinën, lëkurën e saj ne mund ta zijmë si çaj. Pra, lëkura e mandarinës zihet si çaj, jo më shumë se sa 10 deri në 15 minuta. Dhe aty mund të përzihet. Pra ne tani po përmendim një paketë antibiotiku natyror që është për kollën, që është për hapjen e sinuseve, që është për largimin e riniteve, që është për të forcuar barierat e sistemit imunitar, që është sistemi imunitar i lindur dhe sistemi imunitar jo i lindur. Sistemi imunitar deri tiku humoral i themi ne. Pra forcon lëvizjen pseudopode, lëvizjen ameboide të citotë pjesës së neutrofileve, që janë qelizat e bardha të gjakut. Çfarë mund të përdorim? Pra gingerin dhe lëkurën e limonit. Dhe lëkurën më falni të mandarinës. Gingerol, apigenina, hesperidina, pektina, së bashku kryesisht edhe me terpenoidët të cilët ndodhin te gingeri, që janë diterpenët, triterpenët, politerpenët, që kryesisht u kemi dhe sabinen hidratet, transabinen hidratet, pra molekulat të cilët ndodhen te gingeri. Gingerol, 3-4 gingerol, ose pjesa acidit fumarik, është genisteina, daidzeina, është kuarcetina, fisetina dhe mircetina. Pra këto janë disa molekula të cilat ne mund të konsiderojmë si flavonoid, që këto shërbejnë për të mbrojtur barirat e sistemit imunitar. Pra, përzierja e gingerit së bashku me lëkurën e mandarinës, që mund të bëhet një çaj fantastik, për hapjen e sinuseve, për rinitet ose për sekrecionet e hundve. Kryesisht do të përmendim dhe një frut tjetër ose do të ndalemi pak tek një vërtet tek një magji tjetër, është lëkura e ftojtë. Lëkura e ftojtë deri diku përmban nivel shumë të lartë që ne mund ta emërtojmë me emrin dihidrokaveon. Pra dihidrokaveoni. Si mund të bëhet lëkura e ftojtë? Mund të përzihet ose mund të bëhet kombinim i lëkurës së mandarinës, që e kam këtu, lëkura e mandarinës, lëkura e ftojtë, gingeri dhe pak mjaltë.
Pra këto janë shumë efektive për kundrejt asaj kollës që është me një tingëllim nga mbrapa dhe për kundrejt deri diku inflamacioneve që kanë zbritur deri në trake. Pra këtu përmbajnë, ne i themi metilen dioksifenili, pra gingeri ka dhe metilen dioksifenil, ndërsa lëkura e ftojt ka pektin. Si mund përdoret? Mund përdoret kompostua e ti, por pa sheqer. Pra pjesa e lëkurës e ti mund përdoret deri diku për sërisi komposto, ku brënda mund t'i idhit pak gjethja e mentës, mund t'i përzjet edhe pak me piperin e zi, që piperi zi është fantastik, bërthama e piperit e zi. Pra, si që thamë, kemi disa komponime, kemi lëkurën e mandarinës, kemi lëkurën e ftojt, kemi gingerin dhe pak mjalt. Çfarë mund të shtojmë tjetër për të parandaluar kollën, për të parandaluar sekrecionet e sinuseve, ose për të bërë hapjen e sinuseve? Tani, kemi dhe një preparat, ose kemi një limonat e vogl. Limonat e vogl, me të vërtet, ka një lëndë shumë të rëndësishme këtu, e cila quhet lënda, ja ku jemi, e cila kryesisht quhet lënda e metil acetil benzenit, ja ku jemi. Metil acetil benzeni është shumë i rëndësishëm, sepse ndodhet edhe tek piperi zi. Vitamina C është në doza shumë të larta, por këto, me një kombinim me lëkurën e ftojt, pra zierja e, ose konsumimi i limonave të vogl, me lëkurën e ftohtë që mund të përdoret si komposto, mund të përdoret i kombinuar në çaj, është me të vërtet shumë efikas për kundrejt kollës dhe infeksioneve të cilet kanë mbërritur pak deri te pjesa e regionit të mushkërisë. Por ne do të ndalemi fillimisht tek gingeri. Gingeri fal fitokimikateve të rëndësishme që ai ka, do të kalojmë edhe tek një foto tjetër tani, që po që do të përmendim edhe një recetë tjetër ose një përzierje tjetër të produkteve mjekësore. Ja ku jemi mish. Pra gingerin ne me çfarë mund ta përdorim? Ktu mbrapa ne kryesisht nuk ose kemi vetëm gingerin, por kemi dhe shafranin e indis. Ku ekstrakti i shafranit indis është kurkuma, ka shumë lloje të kurkumave. Por kurkuma brenda ka dimetoksi, kurkuminoidet, ka kurkuminoidet, ka zingiberon, ka atlanton. Zingiberonët, atlantonët, si dhe dimetoksi kurkuminoidet, së bashku me kurkuminoidet, janë shumë efektive dhe përkundrejt temperaturës. Pra temperaturës që fëmia mund të parashtrojë. Së bashku me kanelën, kanela ka nivellet kaliumit shumë të larta, pra ka kalium mjaft shumë, ka B6, ka piridoksamin, ka B2 që është riboflavina, ka B1 që është tiamina. Këto marrin pjesë edhe në reduktimet e inflamacioneve. Pra një çaj i përzier me shafranin e indis, me kanelën edhe me pak mjalt. Pra ky është një ndër antibiotikët më kryesor ose një ndër përzierje që është shumë efektive përkundrejt tharjeve të fytit, përkundrejt skuqeve të fytit, përkundrejt inflamacioneve të lehta. Pra një përzierje, shafrani ndje, kanel pluhur dhe pak mjalt. Dhe përzirja tjetër që ne kemi komponimet këtu, që është lëkura e mandarinës, që janë limonelat e vogël, sepse këtu brënda e thamë se çfarë ndodhen, pra transpinokaveol, që është transpinokaveoli, transsabinen hidratet, si dhe sabinen hidratet, pra molekulat ndryshme, lëkura e ftojt dhe gingeri. Pra, ginger, lëkura e ftojt, dhe lëkura e mandarinës. Kalojmë dhe tek një imazh tjetër për të folur për një recetë tjetër për kollën, për inflamacionet autoimune. Ktu ne përmenda dhe pak më parë që është pjesa e ftojtë, por jo vetëm lëkura e ftojtë, por dhe pjesa e brendshme e ftojtë mund të përdoret deri diku si komposto mjekësore, ku ndërkohë që brenda mund të hidhet ose mund të hidhen disa fije, karafili, ajo bëhet e mrekullueshme, sepse aty kryesisht metil acetil benzenët, së bashku me transsabinen hidratet, deri diku parandalojnë ose stimulojnë edhe ciklooksigenazat ose ulin inflamacionin që trupi ka, ulin efektin e kortizolit. Këtu përsëri, së bashku me disa fije karafili, pra kompostua e ftojtë, me disa fije karafili ndihmon shumë mëlçin. Ndihmon shumë mëlçin, që nëse ne përdorim antibiotik, qofse ne përdorim kimioterapi, qofse ne përdorim medikamente të ndryshme. Në virozat respiratore, kompostu e ftojt me karafilet ndihmon sistemin imunitar që të mos dëmtohet indi në mënyrë të përgjithshme, por të bëhet vetëm një dëmtim lokal. Pra kompostu e ftojt është karafili, është një komponim tjetër, është kanela, është shafrani indis, ekstrakti shafranit indis, kurkuma
mjalti, është lëkura mandarinës, lëkura eftojt, është gingeri që mund bëhet si çaj mjekësor. Kalojmë edhe tek një mash tjetër nga mbrapa, ku në shumicën e rasteve, këto japin edhe probleme që unë e përmenda pak më parë respiratore. Pra, mund të influencat, rinoviruset, adenoviruset, manifestojnë dhe me deri diku inflamacione sekundare gastrointestinale, deri diku me diare të vogël, deri diku me dhimbje në regionit, në regionin e ileumit, të gastrit, të stomakut, apo manifestojnë dhe me një diare e cila mund vazhdoj për disa ditë, për 2 deri në 3 ditë. Por kjo jep edhe humbje ose rrëzim të elektroliteve. Është cilat janë disa, mund të themi disa pika përmbledhëse që këto faktorët patogjenik nuk i duan. Zëm këto nuk duan në trupin e njeriu që trupi deri diku të ketë vitamin të lartë D. Pra vitamina D është shumë e rëndësishme, magnezi është shumë i rëndësishëm dhe zinku është shumë i rëndësishëm. Sa më mirë që të na tresë stomaku jon lëndët ushqimore, pra acidi hidroklorik, sa më nivele të larta të jetë, atëherë aq më shumë do të mbrohet trupi jon. Pra unë e përmenda dhe pak më parë që këto shkaktojnë influenca. Pra virozat stinore ose virozat respiratore primare mund të manifestohen me grupacionin e influencës A, me influencën B, me rinoviruset, me adenoviruset, cilat shkaktojnë dhe simptomatologji fulminante ose deri diku të menjëhershme, me pak temperaturë, me pak diare, por kjo nuk do të thotë që ne duhet shkojmë menjëherë te preparatet ose tek antibiotikët. Le të përdorim pak atë deri diku farmaceutikën tonë shtëpiake. Këtu kemi edhe një mashtë të skanerit ku ne nuk duhet bëhemi as pak të shqetësuar, duhet qëndrojmë të qetë, nuk ka asgjë për të shqetësuar, duhet që të përqafojmë të dashurit tan, duhet që të mos ushqemi me ushqime të vdekura, duhet që të largohemi nga deri diku nga lajmet mediatike, jo erdhi kjo që, jo erdhi kjo që, jo është një gjëre, absolutisht, duhet që të flem shëndetshëm, duhet që të kemi kontakt me natyrën, duhet që të aerosim mjaftushëm dhomën, ambientin që kemi përreth, dhe kryesisht duhet që të kemi komunikim të mirë me njerëzit, duhet që të kemi mirëkuptues, duhet që të falim sa më shumë dashuri, duhet që ta përpunojmë dhe ta përtypim mirë ushqimin në gojën tonë. Pra këto janë disa pika shumë të rëndësishme. Dhe në qoftë se ne kemi një viroz të lehtë respiratore, ilaçet më të rëndësishme të saj janë gjumi dhe pushimi. Jo suplementet e çmendura të cilat mund të merren, jo antibiotikët e çmendur që dhe antibiotikët mund të merren dhe intravenoze tek fëmijët e vegjël, patjetër që fëmia nëse ka një çrregullim autoimun. Dhe deri diku temperatura nuk i rrezohet dhe nëse rritet shumë atëherë patjetër që mund shkohet tek mjeku përkatës dhe të bëhet me njëherë ndërhyrja. Ne kemi fjalën për virozat respiratore që kemi kaluar vit për vit, të cilat nuk janë të panjohura dhe detyrimisht janë të lehta. Madje edhe shumë grup mosha ose kategori grup moshash ka që e përjetojnë pak më të rëndë. Por vitamina D e ulur, magnezi ulur, zinku deficiencë ose në mangësi bëjnë që të preken pulmonet ose që të preken deri diku mushkërit. Pra, këto komponime që unë thash, këtu kemi zëm një pneumoni ose një deri diku një pneumoni të lehtë bilaterale të mushkërive. Këtu është pjesa deri diku e pulmoneve ose të regionit inferior të strukturave të mushkërive. Këtu kemi dhe një theksim të lehtë bronkovaskular që është pjesa e anës së djathtë dhe pjesa e anës së majtë. Pra, këtu ne kemi një deri diku një pneumoni atipike që është e shkaktuar nga influenca të lehta. Por këto japin atë kollën me tringëllim që i themi ne. Pra nuk është se ka diçka për të shqetësuar sepse këto mund të na kujtojnë një kohë që ne kemi hedhur në një kohë e cila u bë në 2020-ën. As pak që nuk është diçka e tillë. Ne përsëri duhet jetojmë jetën tonë me dashurit tonë, duhet flem shëndetshëm, duhet të ushqemi deri diku shëndetshëm dhe duhet të ndërtojmë atë farmaceutikën tonë në shtëpi, sepse asgjë nuk ka për të shqetësuar. Dhe këtu përsëri kemi një skaner ku tregon për atë prekjen e lehtë. Pra këtu kemi një grafik ku tregon për theksime të lehta të hilusit pulmonar, që këtu është pjesa bronkut principal të djathtë, bronku principal i majtë, këtu është trakea dhe ndahet trakea në bifurkacionin trakeal, që këtu preken pak deri diku pjesat e qendrës së pulmoneve ose regionet bronkovaskulare, që këtu quhen deri diku bronke, bronku i djathtë dhe bronku i majtë. Pra këto manifestojnë edhe me pneumoni të lehtë,
Por, gjithnjë në qovë se ne kemi vitaminën D, nivellet larta, zinkun, magnezin, atër këto eliminohen. Kalojmë edhe tek një imazh tjetër, ku këto çajra cilet ne përmëndëm, që është lëkura e mandarinës, që lëkura e mandarinës përmban hesperidin, jo vetë mandarina, por edhe vetë mandarina, kompostu e saj përmban apigenin, vitamin C në mënyrë natyrore, këto mund të përzien edhe me piperin e zi, që përmban piperi zi, sabinen hidratet, transabinen hidratet, përmban metilen dioksifenilin, përmban kërësisht transanetolin është del nga ekstrakti ose nga përbërja e piperit e zi, dhe mund përzijet pak me çajin e kanellës, me çajin e lëkurës mandarinës, me çajin e lëkurës së ftojt. Dhe transanetol është shumë efektiv edhe kollës që unë e përmenda dhe pak më parë. Por dhe transpinokaveoli së bashku me transanetolët janë të rëndësishëm që të largojnë ose që të hapin deri diku pjesën e sinuseve, sepse në ato ditë ne jemi pak të bllokuar. Por dhe hidroksimetaksifenolët kryesisht ndodhen tek bari i bletës. Ktu kemi edhe një çaj shumë të rëndësishëm i cili emërtohet me emrin bari i bletës, bari i bletës. Hidroksimetaksifenolët së bashku me transatenolët ose me trans kryesisht anetolët janë shumë të rëndësishëm në parandalimin e pneumonive. Pra kanë molekula ose kanë deri diku antioksidant që ndalojnë edhe çmendurinë e sistemit imunitar, që sistemi imunitar mos të dëmtohet, mos të na dëmtojnë enët e gjakut, mos të na dëmtojnë dhe paretet ose lumeni vazave. Pra kombinime kemi shumë, farmaceutikën shtëpiake nuk duhet ta harojmë dhe duhet ta bëjmë gjithnjë. Pra barin e bletës, kemi lëkurën e ftojt, është gingeri, janë limonat e vogël, cilët kanë vitamin C nivele shumë të larta, kanë dhe trans kryesisht anetol, pra transi anetoli ndodhi edhe te pjesa e barit të bletës. Kanë kryesisht metilen dioksifenil, transabinen hidrate, sabinen hidrate, transanetol. Këto përsëri janë shumë të rëndësishme në përmirësimin e kollës, në largimin e kollës. Por kombinimi këtyre me mjalt është me të vërtet fantastik. Pra ne përmendëm mandarinën, lëkurën e saj, lëkurën e ftojt, kanellën, përmendëm deri diku dhe shafranin e Indis, përmendëm karafilin, si mund të bëhen në formën e kompostove, në formën e çajit mjekësor ose në formën e kombinimeve deri diku si një paket antibiotikës natural. Me të vërtet, këto ndihmojnë, suportojnë dhe ecurinë e lehtë e virozave respiratore. Ndaj që nuk ka asgjë për të shqetësuar, dhe të shëndërim të qetë, të flemë shëndetshëm, dhe në ato ditë cilët kemi këto simptoma të lehta, dhimbje të lehtë muskulare, dhimbje të lehtë e shtrave, ose pak anoreksi, të flemë deri diku 2-3 ditë, të shqetësohemi dhe patjetër që do ta marrim vete. Mos të bredhim direkt pas antibiotikëve, por të dëgjojmë simptomat e trupit tonë. Të dëgjojmë se çfarë po na thot trupi dhe ne duhet që t'i përgjigjemi. Pacientët të cilët kanë problematika të treta, të katërta, diabet, HTA, tregullimet e funksionit të veshkave, tregullimet e funksioneve të mërqisë, patjetër që duhet bëjnë më shumë kujdes. Duhet të kenë kujdes vitaminën D, magnezin, duhet të kenë kujdes pjesën e zinkut, duhet të kenë kujdes dhe vitaminën C. Pra, këtu kujdesi tek ta individ qëndron parsor dhe është shumë kryesor, ku patjetër që duhet të jenë në konsulta të vazhdueshme me personelin mjekësor, por dhe të ndërtojnë ato farmaceutikën e tyre shtëpiake. Nga unë Luciano Bardhi dhe nga televizioni i NTV-s, u rithemi që nuk ka asgjë për të shqetësuar dhe përsëri nuk ka asgjë për të shqetësuar dhe ne duhet jemi të qetë dhe siç unë thash edhe pak më parë, shëndeti jonë është parsor dhe shëndeti gjithë secilit është parsor. Fillimisht farmaceutika jonë dhe më pas shëndeti i të tjerëve. Nga unë Luciano Bardhi dhe nga televizioni NTV-s, u themi natë mirë dhe mirë takofshim në puntatat e ardhshme të emisionit Box Shëndeti. Natën mirë.